ja si dukej, ada e përputhen para operacioneve plastike. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. I ria dasha hollari konkurentja e përputhen tre nga qyteti skreparit tërhoqi vëmendjen e të gjithve me hyrjen e saj në programin e dashurisë, për shkak të pamjes së saj. E njohur më së shumti si Ada, e ka pranuar edhe vetë se ka bërë ndërhyrje plastike, madje vetë ajo punon si infermiere estetiste. Por ja se duke 28 vjeçaria para operacioneve plastike, vetë Ada i ka disa foto në rjetin e saj në Instagram para operacioneve.